Takimi mes Edi Ramës dhe Lulzim Bashës mund të bëhej edhe këtë javë, por gjithçka është shtyrë për javën e 2 të qershorit për shkak të përjashtimit me 10 ditë nga parlamenti të Sali Berishës. Megjithatë, komunikimi nuk u ndërprer nga ky vendim. Demokratët nuk e pranuan si vend takim të përshtatshëm sallën e hartave në kryeministri dhe as propozimin e parë të qeverisë që takimi të kryhej këtë të njëjtë. Kjo do të ishte një ditë që rivalizonte atë të seancës plenare që demokratët kishin marrë vendim për ta bojkotuar. Të hënën të dyja palët ranë dakord në parim me propozimin e kryeministrisë që takimi të zhvillohet në 6 qershor, ora 17 tek Pallati i Kongreseve. Por kjo është vetëm në parim. Top Channel ka mësuar se stafet nuk kanë komunikuar që nga e hëna për të caktuar modalitetet thelbësore, formatin e takimit dhe agjendën e tij, siç ka kërkuar stafi i kryetarit të Partisë Demokratike. Ekspertë opozitës që kanë marrë pjesë në takime të ngjashme si ai arritjes marrëveshjes së 2002-shit mes Fatosnanos dhe Sali Berishës, thonë se takimet të këtij niveli kërkojnë një përgatitje shumë të mirë, madje edhe me draft marrëveshje të dakordsuar paraprakisht. Një rol të tillë atëherë kanë kryer ambasadorët e OSBE-s dhe të Këshillit të Evropës, Gert Arens dhe Jorgen Grynet, ndërsa tani pjesën e vështirë të negociatave paraprake po e kryen ambasadori amerikan Donald Lu. Në lojë janë 2 drafte paralele për reformën në drejtësi, si dhe ajo që opozita e quan prioriteti numër 1 të saj, reformën zgjedhore me votimin dhe numërimin elektronik.